Një shkollë shqipe në zemër të New Yorkut. Në janar të vitit 2024, komuniteti shqiptar në Queens inauguroi shkollën Fol Shqip, një iniciativë e shoqatës Besi, e cila shërben si qendër kulturore dhe mbështetëse për komunitetin shqiptar me origjinë nga fshati Besa në Maltëzi. Qëllimi: t'u jap fëmijëve mundësinë të mësojnë gjuhën, kulturën dhe traditat shqiptare. Rreth 60 fëmijë nga 4 deri në 21 vjeç u regjistruan që në fillim, dhe sot, më shumë se një vit më vonë, kjo shkollë vazhdon të rritet. Por çfarë bën kaq të veçantë shkollën Fol Shqip? Përveç mësimit të shqipes, nxënësit mësojnë edhe valle tradicionale shqiptare, duke ruajtur lidhjen me rrënjët e tyre. Për shumë shqiptar të Malit të Zi, mësimi në gjuhën shqipe dikur ishte i ndaluar, por sot fëmijët e diasporës po e mbajnë gjuhën dhe kulturën gjallë falë përpjekjeve të komunitetit. Një vit më vonë, Fol Shqip është shumë më tepër se një shkollë. Është një urë lidhëse mes brezave.